There is a pro katër mbështetor 2023, gjithsejt janë pranuar 183.349 aplikime. Prej tyre janë 109.381 aplikime nga prindër të nxënësve nga klasa e parë deri në klasën e 5, prej 128.205 janë raportuar nga komunat që kanë nxënës në këtë nivel. Dhe janë pranuar gjithsej 73.968 aplikime për nxënësit e klasave 6 deri 9 për materiale shkollore, prej atyre që janë raportuar, dhe më thonë totali i deklaruar nga komunat është 99.779 nxënës. Deri me tani, nga këto 183.349 aplikime, janë kryer pagesat, janë realizuar, dhe më thonë, subvencionet për 171.500 prindër që kanë aplikuar. Pra, më shumë se 95% e subvencioneve të atyre që kanë aplikuar.